Gjesi vëllezër dhe motra, gëzojmë që umblodhëm për sëri, për të adhuruar dhe për të lavdëruar Perëndin. Besoj se kemi kaluar një javë plot kujdesin dhe mbrojtjen e Perëndis. Prandaj kemi ardhur për të falenderuar Zotin, por gjithashtu edhe për të dëgjuar çfarë Zoti ka për ne. Sot do të fillojmë adhurimin nga psalmi 102, vargu 11 deri në 28. Ditët e mia janë si hija që zgjatet, dhe unë po thajem si bari, por ti, o Zot, mbetesh për jetë, dhe kujtimi i zgjat brez pas brezi. Ti do të ngrihesh dhe do të vi keq për Sionin, sepse erdhi koha të tregosh dëmshurin ndaj ti, dhe koha e caktuar erdhi, sepse shërbëtorët e tu i duan edhe gurt e ti, dhe u vjen keq për plurin e ti. Po, kombe do të kenë frikë nga emri i Zotit, dhe gjithë mbretrit e dheut nga lavdia jote. Kur Zoti do të rindërtoj Sionin dhe do të duket në lavdin e ti. A i do të dëgjoj lutjen e njerëzve të praktisur dhe nuk do të apërbuz lutjen e tyre. Kjo do të shkryet për brezin e arshëm dhe populli që do krijohet do të lëvdoj Zotin. Sepse a i shikon nga lartësia e shenjtores së ti, nga qieli Zoti këqyr dheu, për të dëgjuar vajtimin e robërve, për të çliruar të dënuarit me vdekje, me qëllim që në Sion të shpallin emrin e Zotit dhe në Jeruzalem lavdin e ti, kur popuj dhe mbretëri do të mblidhen bashkë për të shërbier Zotit. Rrugës a i ka paksuar fuqin time dhe ka shkurtuar ditë mia, kam thënë, o Perëndia im, mos më merë në mes të ditëve të mia, vitet e tua zgjasim brez pas brezi. Së lashti ti ke vendosur tokën dhe qiejt janë vepër e duarve të tua. Ata do të zhduken, por ti do të mbetesh. Do të konsumojnë të gjithë si një rob. Ti do të ndërosh si një rob dhe ata do të ndryshojnë. Por ti je gjithnjë ai dhe vitet e tua nuk do të kenë kur fund. Bijt e shërbëtorëve të tu do të kenë një vendbanim dhe pasardhësit e tyre do të jenë të qëndrueshëm para teje. E djela sot le ta përkushtojmë tek Perëndia që nuk ndryshon. Është Zoti që nuk ndryshon. Një nga atributet e Perëndis është që Zoti nuk ndryshon. Dhe këtë na thot dhe psalmi 102. Vargu 27 na thot ti je gjithnjë po ai dhe vitet e tua nuk do të kenë kur fund. Zoti nuk ndryshon. Ne si njerëz ndryshojmë, por Zoti nuk ndryshon, na thot fjala e Perëndis. Prandaj le të vijmë përpara Zotit. Tek vargu 12 thot, por ti o Zot mbetesh për jetë dhe kujtimi i zgjat brez pas brezi. Njerëzit e Perëndis gjithmonë e kujtojnë Perëndin. Dua përcjellin këtë dhe brezave të arshëm. Prandaj le të kemi ndërmend, ndërsa gjërat po ndryshojnë me pandeminë, ai që ngelet i pandryshueshëm është Perëndia im. Prandaj le të vijmë për të adhuruar dhe për të lavdëruar Perëndin këtë mëngjes. Le të fillojmë me hymnin e parë, shenjti. Zoti plot fuqishëm. Prietek ti
Ne të lexojmë 10 urdhrimet e Zotit që na ka dhënë. Nuk do të kesh perëndi të tjerë para meje. Nuk do të bësh skulptur ose shëmbulltyr të asnjë gjëje që ndodhet aty në qiejt ose këtu poshtë në tokë ose në ujëra nën tokë. Nuk do të përkulesh para tyre dhe as do t'i shërbesh, sepse unë, Zoti perëndia yt, jam një perëndi xheloz që dënon padrejtsinë e etërve mbi fëmijët e tyre, deri në brezin e 3 dhe të 4 të atyre që më urejnë. Dhe përdor dashamirësi për mira, për ata që më duan dhe që zbatojnë urdhrimet e mia. Nuk do ta përdorësh emrin e Zotit të Perëndisë tënd kot. Sepse Zoti nuk do të lërë të pandëshkuar atë që përdor kot emrin e Tij. Mbaje mend ditën e shtunë për ta shenjtëruar. Do të punosh 6 ditë dhe në ato do të bësh të gjithë punën tënde. Por dita e 7 është e shtuna, e shenjtë për Zotin, Perëndin tënd. Nuk do të bësh në atë ditë asnjë punë, as ti, as shërbëtoria jote, as kafshët tua, as i huaji që ndodhet brenda portave të tua. Sepse në 6 ditë Zoti krijoi qiejin dhe tokën, detin dhe gjithçka që është në to. Dhe ditën e shtunë ai pushoi. Prandaj Zoti e ka bekuar ditën e Shabatit dhe ka shenjtëruar atë. Do të nderosh shatin tënd dhe nënën tënde. Me qëllim që ditët e tua të jenë të gjata mbi tokën që Zoti Perëndia yt po të jep. Nuk do të vrasësh. Nuk do të shkelësh besnikërim bashkëshortore. Nuk do të vjedhësh. Nuk do të bësh dëshmi të rreme kundër të afërmit tënd. Nuk do të dëshirosh shtëpinë e të afërmit tënd. Nuk do të dëshirosh gruan e të afërmit tënd. As shërbëtorin e tij, as shërbëtoren e tij, as lopën e tij, as gomarin e ti, as gjë tjetër që është e të afërmit tënd. Zotë bekoj fjalën e ti në zëmra tonë, le të vazhdojmë adhurimin me hymnin Krijo një zëmër të pastër tek unë o Zotë. Krijo një zëmër të pastër tek unë o Zotë. Zoti na fal mëkatet tona, na pastron me gjakun e çmuar të Zotit ton Jezu Krisht.
Dashuria e Perëndis nuk ka kufi. Zoti nuk ndryshon, por nuk është dhe i kufizuar. As në kohë, as në frim dhe as në materie. Zanafila 1:1. Në fillim, disa pjesin, kush e krijoi Zoti, nga vjen Zoti? Zoti nuk e krijoi askush. Zoti është vet. Nuk ka kufi në kohë. Në fillim, koha, Zoti krijoi qiellin frimore dhe materien tokën. Pra Zoti ka krijuar gjithçka dhe nuk ka kufi tek Zoti, akoma dhe dashuria e Zotit nuk ka kufi. Amen. Dashuria e Perëndis asnjëherë nuk ka kufi. Zemrën Zotit këtë mëngjes. Vetëm zemrën po t'hap, dashurie ti do t'vi, dhe shpejt jeta ime do t'jetë ti. Dorën unë ti zgjasa ti, aj ma merë me dhe mshuri, dashurie ti nuk ka kufi. Dashurie Perëndis asnjëherë nuk ka kufi, është e derdhur te çdo njeri. Kjo e madhe dashuri, zemrën. Vetëm zemrën po të apozo, dashurie ti do t'vi, dhe shpet jeta ime do t'jetë ti. Dorën unë ti zgjasa ti, a i ma merë me dhe mshuri, dashurie ti nuk ka kufi. Dashuria e Zotit nuk ka kufi, le të lutemi. Po ati dashur, dashuria jote nuk ka kufi, ti je Perëndia që nuk ndryshon, o Zot. Çdo gjë ndryshon, o Zot, në këtë situatë që jetojmë. Bota jonë po ndryshon, por ti je i njëjti. Dje, sot dhe në përjetësi, Krishti është i njëjtë, thot fjala tënde, o Zot. Dhe kjo tregon stabilitet, o Perëndi. Pavarësisht që njerëzit nuk thehen tek ti, o Zot, ti qëndron atje, o Zot. Dhe ti ke stabilizuar jetën tonë, o Perëndi, sepse kemi besim tek ti, o Zot. Ti je personi që nuk ndryshon, o Zot. Njerëzit mund të ndryshojnë mendimet e tyre, parimet e tyre, vlerat e tyre, o Zot, por ti je i njëjti në përjetësi, o Zot. Dhe nuk ka hije ndryshimi në tek ti, o Zot. Këtë duam, këtë mesazh duam të japim sot, o Zot, në këtë botë që ndryshon për ditë, o Zot. Prandaj lutemi që mesazhi të preki zemrat e friksuara, o Zot, nga frika e Covidit, nga frika e vdekjes, o Zot, nga frika e pasigurisë së ardhmes, o Zot. Dhe lutemi për këtë, o Perëndi. Lutemi për të sëmurët tanë, ti të jesh së bashku me ta, ti shërosh, o Zot. Lutemi, o Perëndi, dhe për të rinjë tanë, o Zot, të cilët kanë pyetje
rreth personit tënd, o Zot. Kërkojmë që fjala jote ti drejtoj, o Zot, te përgjigjet që ti ke për ta, o Perëndi. Ne lutemi, o Zot, dhe kërkojmë prej teje që ti të mbushësh jetën tonë me praninë tënde dhe me frymën tënde. Ne të lutem me lutjen që Zoti ynë Jezu Krisht na ka mësuar, aty ynë që je në qiell, u shenjtërovë emri yt, ardhë mbretëria jote, u bë vullneti yt në tokë si në qiell. Bukën tonë të përditshme na jep neve sot, dhe na i fal fajet tona, ashtu siç u falim ne fajtorëve tan. Dhe mos lejo të bijem në tundim, por na çliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Amen. Amin. Po, bëshu, le të ulim. Vlezër dhe motra dhe miq të dashur, ne jetojmë në një botë që vazhdimisht po ndryshon. Më shumë tani se herë të tjera, sepse shikojmë që të gjitha gjërat janë venitur dhe janë të përkohshme. Ato gjëra që ne i besonim dhe kujtonim se ishme sot po të tronditen. Me pandemin ka ndryshuar jeta e përditshme. Ato gjëra që ne i mirim si të qena në jetën tonë, tani ka ndryshuar për shembull për shëndetja, tani bëhet ndryshe. Marrëdhënia me prindrit, me të afërmit tanë, shoqëritë ka ndryshuar. Punët tonë ndryshuan. Disa biznese janë mbyllur dhe disa punojnë online. Shkollat dhe mësimi kanë ndryshuar. Disa shkolla janë online. Mediat kanë ndryshuar. Mediat kanë ndryshuar. Dëgjojmë vetëm politik, vetëm frik, vdekje, për ditë vdekja. Për ditë kemi vdekjen. Krime, vjedhje, pa një mesazh pozitiv. Media duhet të japin një mesazh pozitiv dhe inkurajues për popullin. Të ftojnë njerëz për mesazh pozitiv pra. Vetë ne kemi ndryshuar. Bota gjendet gjithmonë në ndryshim. Përfundimi këtyre është se ne shqetësohemi se çfarë do ndodh me brezin ton dhe çfarë do ndodh me brezin e fëmijëve tan. Pasiguria, mungesa stabilitetit. Nga ana tjetër, në sferën shpirtërore është ignoranca e njohurisë. Se pse ekzistojnë dhe ku do të shkojnë, njerëzit nuk e dinë. Vetë ardhmja duket e pasigurt. Dhe nësa jemi dhe në prag krishtlindjesh, shoqëria jonë ndryshon, jeton ndryshe. Shoqëria jonë ndryshon në bazë të frikës tani, në bazë të vetmis, largë Zotit dhe largë njëri tjetërit. Duket se çdo gjë është anulluar, derisa të vi shpresa me emrin vaksin, e cila do të na kthejë në jetën normale. Deri atëherë takimet, pushimet, bizneset, festat anullohen. Nuk e di në qofse do anullohet dhe festa e krishtlindjeve. Por unë duhet ju pjesë këtë mëngjes. A mund të anullohet shpresa? A mund të anullohet dashuria? A mund të anullohet gëzimi? A mund të anullohet paqja? E pra mesazhi lindjes së shpëtimtarit ton, Zotit ton Jezu Krisht, në këto krishtlindje nuk mund të anullohet. Pra krishtlindjet nuk mund të anullohet. Gjithçka mund të anullohet, por krishtlindjet nuk mund të anullohen. Në këtë paqëndrueshmëri të ditëve tona, ne duhet të jemi falendërues, sepse ekzistojnë disa gjëra që qëndrojnë të pandryshueshme. Dhe para është një person i cili kur nuk ndryshon. Është personi tek i cili ne mund të besojmë me gjithë zemrën tonë. Ai tha, unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Tek Malakia 3:6. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Viti 2020 mund të jetë një vit që pjesa më e shumtë e njerëzve duan ta harrojnë.
nuk duan ta kujtojnë sepse ka shumë frikë dhe shumë vdekje, por 2020-a, miq të dashur, është një vit që na fton. Është një vit që fton njerëzimin të kthehet te Krishti, i cili është i njëjti dje, sot dhe në të ardhmen, por në përjetësi pra. Na thot tek Hebrejnë kapitulli 13 vargu 8. Titulli i predikimit për sot është Zoti nuk ndryshon. Zoti nuk ndryshon. Prandaj le të njihemi sot me Perëndin, me natyrën, karakterin, dashurinë, vullnetin dhe premtimet e Zotit të cilat nuk ndryshojnë. Le të njihemi me një nga atributet e Perëndis, që është pandryshueshmëria e Perëndis. Ndërsa të gjitha gjërat po ndryshojnë. Dhe filloj me të parën, natyra e Zotit nuk ndryshon. Natyra hijnore e Zotit nuk ndryshon. Zotit është i pandryshushëm në natyrën e ti. A është i pa fund, është i plot fuqishëm. A i nuk ka ndryshuar, ne si njerëz ndryshojnë. Si fëmi, ne rritemi jo vetëm fizikisht, por edhe emocionalisht, frimërisht dhe shoqërisht. Trupa tonë gjithmonë janë në kohë tranzicioni. Mendoni pa kur ishit fëmi, se si kishit ka shumë energji për të zbuluar, kishim energji për të zbuluar gjërat të reja. Në adoleshencë hormone ndryshuan dhe filluam të kemi më shumë djesi dhe më shumë dashuri për seksin e kundërt. Ne takohemi, martohemi, krijojmë familje, bëhemi prindër, pastaj bëhemi gjyshër. Me kalimin e kohës, metabolizmi ynë ngadalësohet dhe plakja vjen dhe ka efektet e saj. Nuk vrapojmë ka shpejt, nuk shohim aq mirë, se sy tanë janë errësuar. Nuk dëgjojmë aq mirë. Harojmë disa herë. Ndërsa ne ndryshojmë, natyra e Zotit nuk ndryshon. A ishë për herë i njëjtë vëlezër dhe motra dhe miq të dashur. A i nuk është i përbën nga mishi dhe kocka. A i është frym i pastër dhe i shenjtë, ngelet i pandryshushëm. Nuk ka rudha në vetullin e ti. Asnjë njoll në moshën e ti. Asnjë njoll në moshën e ti. A i nuk merë athën të erët në nësit e ti nga mungesa e gjumit. A i është dhe mbetet i përjetëshëm, i pandryshushëm. Është ati i dritave me të cilin nuk ka hyje. Kjo është dhe arsyeja që thot unë jam Zoti dhe nuk kam ndryshuar. Por dikush mund të pyesi, kur Krishti që është Zot dhe erdhi këtu në tokë me natyrë njerëzore, a ndodhi ndonjë ndryshim te Perëndia? Në qoftë se natyra hijnore ndryshonte në njerëzore dhe në qoftë se njerëzoria në hijnore, atëherë do të ishte një ndryshim. Por kjo nuk ndodh tek Perëndia. Për shembull, sot ishte një kohë me re në mëngjes herët. Më pas doli dielli. Më pas përsëri rret mbuluan diellin. Çfarë bën reja? A ndryshoi gjë trupin e diellit? Jo, thjesht e mbuloi. Kështu pra ndodhi dhe me Jezusin. Edhe pse natyra hijnore e Jezusit u mbulua nga jo njerëzore, kjo nuk solli ndonjë ndryshim në natyrën e tij hijnore. As nuk u shtuan vite në ekzistencën e tij, sepse hijnia nuk mund të vdesi. Është një qenie e pakufishme dhe nuk mund të kthehet në të kufizuar. Perëndia është i përjetshëm, na thot Pali tek letra e parë e Timoteut, kapitulli 6, vargu 16. Është i pavdekshëm, thot. Është i përjetshëm dhe është i pavdekshëm. Është i vetmi që ka pavdekshinë dhe ri në dritë pra. Ne si njerëz jemi të dobët dhe ndryshojmë plan, jemi plan ndryshues. Ndryshojmë parimet, mendimet. Por ai është i vetmi që nuk ndryshon. Shumë shpejt ne si njerëz dashurojmë dhe aq më shpejt ne urrejmë. Dikur na përqafonin, sot ndalohet. Pra mendimet e njerëzve
janë si era, na thot Juda te letra e ti, te vargje 12 me 13. Ndryshojnë vendimet dhe janë si era, janë si valet e detit pra, te egra që shkumuzojnë. Perëndia ama nuk ndryshon natyrën e ti. Karakteri i Zotit gjithashtu nuk ndryshon. Është i pandryshueshëm në natyrën e tij, është i pandryshueshëm në karakterin e tij. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Të gjitha do të ndryshojnë, mbretërit, kurorat, pasardhësit, qiejt, të gjitha do ndryshojnë, por Perëndia nuk ndryshon. Edhe ne si të krishterë, ne ndryshojmë. Disa herë ne duam Zotin më fort, disa herë themi ku je o Zot. Disa herë ne nuk kemi dashuri për Zotin. Tek zbulesa Krishti shkruan një kishe, i thotë që kujto dashurinë tënde të parë. Pra ndjenja tona ndryshoi. Edhe me Davidin e njëjta gjë. Një po të lexojmë psalmin, ne shikojmë Davidin i cili ka një besim të fortë te Zoti. Ti je streha ime, ti je kështjella ime. Pastaj shikojmë ku je o Zot. Më ndihmo. Edhe ëngjëjt ndryshojnë, u krijuan të shenjtë, por jo të pandryshuar. Dhe të gjitha këto krijimet që Zoti ka bën pra, shikojmë që kanë kufizime dhe shikojmë ndryshimin. Edhe ne si njerëz ndryshojmë. Edhe ne si njerëz ndryshojmë karakterin ton, por Perëndia nuk e ndryshon. Prandaj dhe Solomoni shkruan, çdo gjë është kotësi e kotësive. Natyra inore e Zotit nuk ndryshon, karakteri i Zotit nuk ndryshon, as vullneti Perëndis nuk ndryshon. Një burr fillon një udhëtim, por sëmuret dhe kështu ai ndryshon planin e tij, nuk niset për udhëtim. Një burr tjetër fillon të ndërtojë shtëpinë, por para se ta mbarojë, i mbarojnë parat dhe kështu ai ndalon dhe ndryshon planet e tij. Po, a i ndodhë Zotit kjo gjë? A është sëmurë ndo njëherë Perëndia? Kështu që a i të mund të ndryshoj planin e ti? A i ka mbaruar parat Perëndis? Në mënyrë që të mos përfundoj atë që ka filluar? Jo, asë njëherë. Perëndia i në është i pandryshueshëm dhe vullneti Zotit është i pandryshueshëm. A i shpalë fundin që në fillim në thot fjale e Perëndis. Shumë ko më parë gjërat ende nuk janë bërë duke thënë, plani im do të realizohet dhe do të bëjë gjithë shka që më përqenë. Tek Isaia kapitulli 26 vargu 10. Njohuria e Zotit është e përkryer. Perëndia nuk është një njeri në thot tek Numra 23:19 që mund të gënjej. As bir njeriu që mund të pendohet. Kur ka thënë një gjë nuk do të bëjë? Ose kur ka shpallur një gjë, mund ta krijej? Zoti as nuk sëmuret, as nuk i mbarojnë parat, as nuk është diçka që ne e harojmë. Por ai është gjithmonë i pandryshueshëm. Çdo person mund të bëj plane, dhe është e mirë të bëjmë plane, që të mund të kemi sukses. Por ai nuk i ndryshon planet e tij, sepse është i përjetshëm, i fuqishëm, i shenjtë dhe plani i tij do të përmbushet. Akoma dhe ata të cilët i kundërvijen urdhrimeve të Zotit, Zoti i lejon të zbatojnë vullnetin e tij. Kujtojmë Judën i cili i tradhtoi Jezusin. Nga dishepulla ai e tradhton. Jezusi e dinte që në fillim që Juda do i tradhtonte. E megjithatë ai u përfshi në vullnetin e Perëndis. Kujto Pont Pilatin i cili e dënon. Kujto ushtarët romak që e kryqëzuan. Këta me kundërshtin e tyre në urdhrimin e Zotit, por me lejen e Perëndis, përmbushën vullnetin e Perëndis. Njerëzit si përfundim ndryshojnë ngjyrat si kamaleoni, kurse Zoti nuk ndryshon. Dhe vullneti Zotit nuk ndryshon. Dhe ai ka plane të mrekullueshme për jetën tënde. Ai të do dhe ka plane të mrekullueshme për jetën tënde. Ti lësh jetën tënde në dorë të Jezusit. Atëherë do dish pse ke ardhur, pse jeton dhe ku do të shkosh. Do kesh qëllim në jetën tënde.
Shikoni se çfarë shkruan për planet e tij, sepse unë njoh mendimet që kanë për ju, thotë Jeremia kapitulli 29 vargu 11. Thotë Zoti, mendime paqeje dhe jo të së keqes. Për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpresë, a nuk kërkojmë një shpresë? Në këtë kohë pandemie, le të kthejmë jetën tona dhe t'ja ofrojmë Perëndis pra. Ti themi Zot, ja ku jam. Merë jetën time, drejtimin e jetësime. Merë timonin e jetësime. Dhe më drejto ty, o Zot, se çfarë duhet të bëj. Natyra e Zotit nuk ndryshon, karakteri nuk ndryshon, vullneti Perëndis nuk ndryshon. Premtimet e Zotit nuk ndryshojnë. Ne duam të pushojmë në premtimet e Zotit, apo jo? Besimtarët rojnë sepse besojnë në premtimet e Perëndis. Asnjë nga premtimet e Zotit nuk ka dalë i rem. Përkundrazi, Perëndia është besnik në premtimet dhe në fjalën e tij. Tek Hebrejnë 6:18 thotë kështu, Perëndia duke dashur të tregoj trashëgimtarëve të premtimit në mënyrë më të qartë, pa lëkundëshmërinë e vendimit të tij, vuri ndërmjetës betimin që me anë të dygjërave të pandryshueshme, të cilat është e pamundur që Perëndia të gënjej, të kemi trimërim më të madh, që kemi kërkuar streh, duke u kapur nga shpresa që na u vë përpara. Një premtim nuk është kur një premtim në qofë se ndryshon gjatë rrugës. Unë se di për ti, por unë di diçka, që është e sigurt, tek diçka e cila mund të mbështetem, dhe ki është premtimi i Perëndis. Dhe fjale e Zotit është plot me premtime, premtime të cilat nuk ndryshojnë. Ashtu si profecit e lindjes së Jezu Krishtit, krishtlindjet po afrojnë, por Perëndia kishte profetizuar qindra vite për para se të vinte Jezusi. Për lindjen e ti, vëndi ku do o linte, nga kush do të linte. E shikojmë tek libri profetit Isaia, te Mikea, profetësit që shkruem për lindjen e shpëtimtarit tonë Zotit Jezu Krisht. Natyra e Zotit nuk ka ndryshuar, karakteri i Zotit nuk ka ndryshuar, vullneti Perëndis nuk ka ndryshuar, premtimet e Zotit nuk ka ndryshuar, dashuria e Zotit nuk ka ndryshuar. Dashuria e Zotit nuk ka ndryshuar. Është e pakufishme dhe pandryshueshme. A e di që para se të formohej bota, Perëndia të doti? Ai është plot dashuri për ti. Tek Efesianë kapitulli 1, vargu 4 thot, sikur se na zgjodhi në të për para se të themeloj bota, për para se të formohej, për para se të krijohej saranda, qielli, toka, gjithçka, që të jemi të shenjtë dhe të papërlyer për para ti ku? Në dashuri, thot. Në dashuri. Zoti vendosi për para se të njëshin prindrit e tu, për ekzistencën tënde, sepse do të ketë një marrëdhënie. Prandaj jemi qenie sociale, sot thon distancimi social. Por Zoti na ka krijuar si krijesa sociale të përqafojmë, të kemi marrëdhënie me njëri tjetrin. Zoti na do me një dashuri të përjetshme. Zoti na do me një dashuri të pandryshueshme. Ne si njerëz duam ata që na duan. Por Krishti tha, dojnë një armi tuaj, dhe për të, do fuqi nga Perëndia. Si njerëz nuk i duam armit, por vetëm me fuqin hinore, ne mund të duam. A ndryshon dashuria e Zotit, a ndryshon karakteri i Zotit, a ndryshon natyra e Zotit, a ndryshon premtimi i Zotit. Ndoshta dikush mund të pyesi që me qënë se Zotit krijoi Adami me Evën dhe Satanajin dhe këta dështuan në misionin e tyre që Zoti krijoi, atëherë dhe Zoti del i dështuar. Zoti ka ndryshuar. Por fjalë e Zotit na thot, jo, Zoti nuk ka ndryshuar. Zoti nuk ndryshon. Dhe nuk mund të ndryshoj për më mirë Zoti, sepse është i përkryer. Dhe nuk mund të ndryshoj për të keq, sepse atëherë do të ishte i papërkryer, pra, i papërsosur. Nuk do të ishte Zot.
sepse nuk të ndohet nga e keqja Zoti, na thot fjale perandis. Gjerat e krijuar ndryshojnë, konsumohen dhe prishen. Po të shkojmë në supermarket, kur blejmë produkte të ndryshme dhe mallra të ndryshme, ato kanë datën e skadencës. Akoma dhe trupi im ka datë skadence, që vetëm Perëndia e ka vullosur, sekur. Ti i di ditët e mia, thot, te Psalmi 139. Është pjesë e natyrës sonë, po për Zotin nuk ka as fillim, as mbarim. Ai nuk mund të ndryshojë. Pjesa më e shumë prej nesh jam prindër, dhe si prindër kemi privilegjin të shohim fëmijët tanë të rriten. E kam parë vajzën time të vogël që kur rritej e vogël, se si luante në natyrë, shumë herë në kamp dhe bëj pis dhe bona e lante e fshite. Kjo ndryshoi gjë natyrën time se fëmia im u bë pis, jo përkundrazi. Ne e lam, e pastrojmë dhe vazhdojmë përsëri jetën. Nuk ndryshon që ajo është vajza jonë. E njëta gjë, dhe natyra inore e Zotit, nuk ndryshon. Po, ne jemi fëmijë të Perëndis, po, ne mëkatojmë, por Krishti na lanë dhe na pastron. Te letra e pare Gjoni, kapitulli 1, vargu 9, thot, sepse ne po të rëfejmë mëkatet tona, a ishtë besnik dhe i drejt, të na fali nga çdo paullsi. Të na fali pra mëkatet dhe na pastroj nga çdo paullsi pra. A do të shkosh sot te Krishti për të pastruar jetën tënde? A do të lejosh atë të pastroj? A do të kesh imunitetin e Zotit në jetën tënde? Imuniteti Zotit është, ai nuk ndryshon. Ai nuk ndryshon. Fjala e tij nuk ndryshon. Premtimi i tij nuk ndryshon. Natyra e tij nuk ndryshon. Karakteri i tij nuk ndryshon. Vullneti i Perëndisë nuk ndryshon. Dashuria e Zotit nuk ndryshon. Ato na garantojnë sigurinë në jetën tonë. Ato na garantojnë besimin në jetën tonë. Ato na garantojnë premtimin se ne jemi bashkë me Zotin dhe Zoti ka një beslidhje me ne, siç kishte me Abrahamin, që do qëndroj përgjithmonë së bashku me popullin e tij. Akoma dhe sot, ekzistenca e kombit të Izraelit është një dëshmi e pandryshueshmërisë së Perëndisë. Zoti është i pandryshueshëm. Prandaj dhe ne me besim mund të mbështetemi tek ai sot. Mund të çojmë problemet tona, hallet tona, gjithçka përpara Zotit, sepse ai është i sigurt. Nëse bota rreth nesh ndryshon, ai nuk ndryshon. Ai është i njëjtë dje, sot dhe në përjetësinë, thot fjala e Perëndis. Dashuria njerëzore është e kushtëzuar nga performanca njerëzore, por jo e Zotit. Dashuria e tij është e përjetshme dhe pandryshueshme. Gjithmonë Zoti vepron në bazë të dashurisë së tij. Prandaj unë ju shtij vëllezër dhe motra dhe miq të dashur të takoni Perëndin, të njihni Zotin i cili nuk ndryshon. Por çuditërisht do vi pyetja më njëherë që si mund të bëjmë pjesë i Perëndisë së pandryshueshëm? Vetëm në përmjet pendimit dhe besimit të kë Jezu Krishti. Ke besim të kë njerëzit? Njerëzit sot shumë premtojnë. Shumë gjëra premtojnë njerëzit. Por fjale Perëndis na thot që të mos kemi besim të kë njerëzit, por vetëm të kë Perëndia. Të kë Isaia kapitulli 2, vargu 22 thot, mos kini më besim të njeri, në flegrat e të cilit nuk ka vese një frim. Si mund të bështetesh të kaj? Si mund të bështetesh tek ai? Ki besim tek Zoti, sepse ai kur nuk do të braktisi. Ai kur nuk do të braktisi. Ki besim tek Perëndia, miku im, se ai nuk ndryshon. Njerëzit ndryshon. Çfarë thot fjala e Perëndis? Te Romakët 1 shikojmë që ata adhuruan në vend që të adhuronin krijuesin, adhuruan krijesat, thot. Adhuruan krijesat. Perëndia na ka dhënë një shenjë që na tregon që Zoti nuk ndryshon. Që të na kujtojë pandryshueshmërinë e Perëndisë. Kush është kjo shenjë? Ylberi.
ylberi. Pavarësisht që kjo shenjë sot përdoret për gjëra të tjera, dhe si simbol për gjëra të tjera, po për ne besimtarët, ylberi është një shenjë e beslidhjes së Perëndis, që bëri me Noeun, që tha, unë nuk do ta shkatëroj më njerëzimin nga përmbytja. Është beslidhja e Perëndis. Unë vendos harkun tim në re, dhe do të jetë për një shenjë të një beslidhje midis meje dhe tokës. Tek Zanafila kapitulli 9. Ai është Zoti i fjalës së Tij. Ai bën gjithmonë atë që thot. Ai nuk ndryshon kurrë pra. Nuk ka ndryshim në mendimet dhe vendimet e Zotit. As modifikim, as ndryshim në lëvizjen e Zotit. Hija, na thot tek Jakobi 17. Nuk ka ndërim dhe as hyje ndryshimi, dielli ati dritave. Dielli ndryshon hijen gjatë ditës, por Zoti nuk ndryshon pra. Sa herë që do shikni një ylber, kujtojni vetes dhe njihni Perëndin i cili është i pandryshueshëm. Në dashurin, mirësin, besnikërin, përkushtimin dhe shërbimin. Prandaj, le të ngushëllohemi vëllezër dhe motra me këtë mesazh sot, që Zoti është i pandryshueshëm. Kur ne mund të humbasim gjëra, kur humbasim gjëra, cili është ngushëllimi jon? Mund të humbasim pasuri, mund të humbasim njerëz të dashur, por ne mund të gjejmë ngushëllim vetëm tek Perëndia, i cili nuk ndryshon. Edhe në qoftë se do t'i humbas të gjitha, Perëndia na thot se nuk do ta humbasim kurrë. Edhe nëse fiku u liri dështojnë, Perëndia nuk dështon. Ekziston një vargje që na i kujton këtë. Është Habakuku, kapitulli 3, vargji 17 me 18. Çfarë thot? Donse fiku nuk do të lulëzoj. Dhe kjo është edhe për fermerët një mesazh. Dhe nuk do të ketë asnjë frytë ardhit. Donse punimi u liri do të jetë zgënjyes. Dhe arat nuk do të japin më ushqim. Ndonëse kopet do të zhduke nga vathat dhe nuk do të ketë më qenë në stalla. Unë do të ngazëllohem tek Zoti dhe do të gëzohem te Perëndia i shpëtimit tim. Zoti është forca ime. Ai do të bëj këmbët e mia si ato të drurve dhe do të më bëj të eci mbi lartësitë e mia. Pra kur humbasim gjëra, ki besim tek Perëndia, si Habakuku. Kur ndryshojnë gjërat e jashme, ku shikojmë që bota rreth nesh po ndryshon. Te Psalmi 73, vargu 26, thot, mishi im dhe zemra ime nuk mund të ligështohen, por Perëndia është kështjella e zemrësime dhe pjesa ime në përjetësi. Kur kemi shpirtin ton të hidhëruar dhe të dëshpëruar, dashuria e Zotit nuk ndryshon vëlla motër. Ai s'mund të ndryshoj fytyrën e tij, s'mund të ndryshoj zemrën e tij. Tek Jeremia kapitulli 31 vargu 3 thot, po të kam dashur me një dashuri të përjetshme, prandaj të kam tërhequr me dashamirësi. Edhe sikur malet të zhvendoseshin dhe kodrat të luanin nga vendi, dashuria ime nuk do largohej prej teje. As beslidhja e paqes nuk do të hije, thot Zoti, që ka dëmshuri për ti. Tek Isaia kapitulli 54 vargu 10. Dashuria e Perëndis është e qëndrueshme sa janë dhe malet. Mëshira, drejtësia, besnikëria, mençuria, durimi, shenjtëria, dëmshuria janë disa cilësi të Zotit që nuk ndryshojnë. Prandaj ne i shërbejmë këtij Perëndi. Një Perëndi i cili është i njëjti dje sot dhe në përjetësi. Ai tha, unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Jetojmë po në një botë paqëndrueshme, dhe që është gjithmonë në ndryshim, por ne si besimtar duhet të besojmë tek fjala e Perëndis pra, te Bibla. Na thot e Psalmi 119, te vargu 89, gjithnjë o Zot, fjala jote është e qëndrueshme në qiejt. Bibla përmban mesazhin sot për ata shpirtra, njerëzis që ka nevojë në këto kohë të errët që jetojmë, në kohë frike, që të gjejnë pra kuximin, që të gjejnë paqen në zëmrat e tyre, të gjejnë dritën dhe rrugën drejt lumturisë së jetës së përjetshme që fillon në çastin që ti pranon Krishtin si shpëtimtar dhe si Zot në jetën tënde. Njerëzit do ndryshojnë, do na zhgënjejnë, miq të dashur, por Perëndia është i njëjti dhe nuk do na zhgënjej.
Prandaj le të përgatisim zemrat tona këtë muaj. Dhe me qenë se do të vinë dhe krishtlindjet në javët të vazhdim, le të kemi një frim për ulësie, shprese, gëzimi dhe falenderimi. Ta falenderojmë Perëndin për natyrën e Tij që nuk ndryshon. Ta falenderojmë Perëndin për dashurinë e Tij që nuk ndryshon. Ta falenderojmë Perëndin për vullnetin e Tij që nuk ndryshon. Ta falenderojmë Perëndin për dashurinë e Tij që nuk ndryshon. Ta falenderojmë Perëndin për Krishtin që është i njëjti dje, sot dhe në përjetësi, na thot fjalë e Perëndis. Amen. Le të mbillim me himnin, na këndojnë Ëngjit e Tij. Një atmosferë krishtlindjes të kemi të gëzueshme me hirin e Perëndis. Na këndojnë Ëngjit e Tij. Shikoj që gëzim në fytyrat tuaja. Krishtlindja pro është një atmosferë gëzimi. Të kemi pak shpresë. Perëndi, Jezusi i cili është mbreti i mbretërve, princi i paqes, këshilltari i admirueshëm, Perëndi i fuqishëm, Zoti tha angjëlli në mesazhin tek barinjt, se për juve ka lindur një shpëtimtar që është Krishti, Zoti, natyra idore e Jezusit. Na bën që të mahnitemi, o Perëndi, për planin tënë madhështor që ke për njërësimin nësot. Dhe ata ka në sytë të erët, o Zot, dhe nuk mund të shojnë. Prandaj lutem, në këto krishtlindje, o Zot, në këtë muaj ti të hapër sytë që të kuptojnë, o Perëndi. Që tek ti ka shpresë, o Zot, te ti ka siguri, tek ti ka qëndrueshmëri, o Zot, sepse je Perëndia i cili nuk ndryshon. Ne të falenderojmë, o Zot, sepse ne të kemi gjetur ti, o Zot, apo ti na gjete i pari, o Zot. Sepse thot, ti na ke dashur i pari, o Zot. Dhe ne të falenderojnë, sepse ne si njerëz nuk do të gjenim kur, o Zot, por do ngeleshim gjithmonë larteje. Të falenderojnë për Jezusin, o Perëndi. Prandaj, ti ndryshoj zëmrat e njerëzve, nga zëmrat që janë të friksuar, ti bësh të gëzueshme, sepse Jezusi i ron është i gjallë dhe i vërtet, o Zot. Dhe të falenderojmë për të mesazhin, o Zot. Lutem për shpirtat që do e shikojnë dhe dëgjojnë, o Zot. Ti të prekësh nëpërmjet frymës tënde të shenjtë, që të kuptojnë, o Perëndi, dhe të besojnë tek ti, o Zot. Të kthehen me pendim tek ti, o Zot. Lutem për ta. Dhe tani hiri i Zotit ton Jezu Krisht, dashuria e Atij dhe bashkësia dhe uniteti i frymës të jetë tani e përjetë me secilin prej nesh. Amin. Zot ju bekoj dhe një javë nga Perëndia.